Rasti i 18 emigrantëve shqiptar që u shpëtuan në një gomone në rrezik mbytyje në ngushticën e Lamanshit ka rindezur debatet për daljen ose jo të Britanisë nga Unioni. Zërat për braktisjen e Bashkimit Evropian janë rikthyer fuqishëm, pasi çështja e migracionit ka qenë një pikë e nxehtë për kundërshtarët e fushatës pro-qëndrimit. Ata kanë shfrytzuar rastin dhe kanë përsëritur thirrjet për forcimin e kontrolleve në kufi. Nigel Farage, lideri i partisë së ekstremit të djathtë UKIP, deklaroi se Britania nuk duhet të bëjë gabimin që Bashkimi Evropian bëri në mesdhe, pasi ka gjasa që kanali La Manshi të kthehet në morg. Duke u referuar rastit më të fundit, ai tha se emigrantët shqiptar që arrin në breg ilegalisht me anije nuk duhet të lejohen të qëndrojnë dhe as të tjerët që do të mbërrijnë. Mbështetës të kësaj fushate kanë risjell deklaratat e mëparshme të politikanëve britanik, si sekretarja e brendshme Theresa May. Ajo ishte shprehur se lëvizja e lirë në vendet e Bashkimit Evropian e bën më të vështirë kontrollin e emigracionit. Në një tjetër rast, citohet ligjvënësi Ian Duncan Smith, që thotë se Britania po humb kontrollin e kufive të saj. Po kështu edhe tabloidi The Sun e përshkruan ngushticën e Lamanshit, frontin e ri të krizës së emigrantëve. Megjithatë, sipas agjencisë kombëtare për krimin, ky lloj trafiku nuk është diçka e re, pasi incidentet të anijeve që përdoren për trafikun e palishëm të emigrantëve janë regjistruar edhe më parë. Trafikantët, sipas një raportimi të kësaj agjencie, paguhen deri në $17,000 për kalimin e emigrantëve.